Keni provuar dieta drastike dhe e keni pasur të pamundur për të humbur peshë? Atëherë, unë kam programin e duhur për ju. Kit Kalo Sprint, i cili është në një super promocion dhe bën të mundur humbje nga 5 deri në 10 kg në muaj. Paketa është e përshtatshme edhe për persona të cilën vuajnë nga tiroidja, që e kanë të pamundur për të humbur peshë, dhe për persona për diabet apo dhe për persona me probleme të ndryshme shëndetësore. Për çdo lloj problematike, ne bëjmë të mundur që juve t'ju japim programin e personalizuar. Kit Kalo Sprint vjen me 4 produkte: Olivox Plus, Kalo Gel dhe Çaj Mix. Olivoxi bën të mundur shfryrjen e barkut, përmirësimin e procesit të tretjes dhe bën të mundur gjithashtu eliminimin e gazrave, si dhe ndihmon në konstipacion dhe kapsllëk. Kalo Gel bën të mundur bllokimin e urisë nervore, por gjithashtu pastron dhe zorrët duke eliminuar fryrjen dhe gjithashtu bën të mundur dhe përmirësimin e procesit të tretjes. Më pas kemi Plusin, i cili është një zëvendësues vakti, zëvendëson mëngjesin dhe darkën dhe është produkt i pasur plot me vlera ushqyese, karbohidrate dhe proteina. Dhe së fundmi kemi Çajin Mix, i cili bën të mundur eliminimin e lëngjeve të tepërta, reduktimin e celulitit, djeg dhjamin në zonat më të vështira të trupit, gjithashtu bën të mundur që të humbisni pra centimetra në zonat si këmbë, kofsh dhe krah. Në fund të videos do t'ju paraqes edhe disa rezultate të klienteve të mia, por dhe rezultatin tim. Dhe mos humbisni nga super promocioni dhe 4 ditë kanë mbetur. Deri në datë 20 prill e gjeni në super promocion paketën nga 170 euro me çmim real në vetëm 139 euro. Pra kurseni kështu 32 euro. Kurse në Shqipëri e gjeni për 125.000 lekë. Nxitoni sepse dhe vetëm 4 ditë kanë mbetur nga super promocioni.